за квадратный рыбу. Ее мазурош поин. Бег едем за мазурош поин. Кушаешь не приюш, семьи сам за мазурош поин. А они до кад мазурош поин. Паси лето, паси. Ты паси фирма си вульбишь за мазурош. Да, мы говорим, что нет, а мы нет. Куди се саш, Эрвия? Родна, дум, дреси, ту дреси, я камару. Штет ска, жуха ска, сам бичан да жуха, там бичан то, да кишин бон решей. Eu m-am mișcat rău. E ne sunt pe vin letra, e bine nu mi-a prins pe ea tira. E în casola, e mișe ban. N-a nu cămi ce-am trui berat, tu? Să cămi ce-am ce ban? Cămi ce-am familiar, familiar trebuit. Me toxa, me drita, me ui, me gjita. Mi-a prins și ștetit nimni. E nu ne-a du metrat e shpeis nimni, sentim për sentim. Asi sentim ma pak, asi ma shumë. Asi kërbi ma shumë. Se s-kam mar asni nim, asni për krati se kam pas kur. Vesh krati e fmive mi, e sot i kam fëmijën jashtë. Kur më ulë djali i madh, 52 vjeç, po kur shëm shtëpi ulë tek porta se tu ça, ashtu turpi i Zotit. Për një shtet, bojë një shtet këtu. Një kryetar bashki mos pranoi marr as para popullit, as para ne këtu. A turpi i Zotit. Na as me vro, as me pre. Dumi përgjigjet sot. Për shtetin shqiptar dumi përgjigjet sot. Ose ta thot, na mori ta pushkatojë mbrek lumit e ne nuk ka popull më, na çkim ka se kon. Po në turp me urësuhet ditë, ka qenë gati, sa e televis në anë, tha, ka në rështuar, kemi pas rështuar, ka qenë dritë të mu prej në orë në gjasht, ka në orë në katër, kam qenë të njëtë kabinësën, e nuk më thëmë, mos e prekni, vesh, i kanë hinë, thekë dritë atë e ke gati, sa, e kishte gati sakë më një, policia kishte po 8 rrëtim, ke rruga 5 mëroj, ke 9 stacioni, 4 shoshet, 1.300 policë me 30 vetë, që do e poshë 1.300 policë me 30 vetë, Në 30 vetë, me 10 kulisë në veshëm në kohëm. Kanarët kanë plesë në shpejtemi, kanarët kanë plesë në përtem, pa pa qënë të kriminele dhe agendarët e zogët në atë kohë, ma ma shumë nuk ishën plesë, mu shën shkallë, mu shpej e plëtë, kujtosh se këto në bo nami. Asë nuk ishën, nuk ishën aso armas, dhe o kësën për isenit. Kun kam desh me hi me marë robet, kam sanë du me hi me marë robet e mrejnë shpet pakten, se me shqit popën desh, se desh imina. Unë i kam marë, në kom shi robet. Se në shakëm shqit di këmi jelë. Kam thënë me marrë rupët e mërenësh me jo, me marrë i lashet jo, me marrë portofolin si që kishëm lekte e buks në mërenë jo. Asë një gjëma mishë, bënë qekë zvarë. E këtë katër policë më rrullë, katër policë, 5 policë më i plakë, atur për i botë për shtetër në shqiptarë. E ta mërë i beshë gjithë bota, në kujtim si në të hinë në Europë, në të hinë në Europë. Me këtë shtetë, me këtë kretarë bashkije, në të hinë në Europë. Pse zgjënë më në thanë një herë, ku janë të njerëzë? A kanë pinja, a kanë peshë, a kanë plaka, a kanë njërës. Unë kam pas burin e smonë 15 vjetë, se kam njëftë një 5 lekë. Ta 7 vjetë shtim pensionit, 2.000 lekë pension. Shem i vonë 2.000 lekë? 2.000 lekë i tjetë me njën rrugë mave. Me 100.000 lekë pension, drita, ujtë tona. Pra në kërkujmë kërëtërën e bashkijës, dvinjit parashitit të tonë. Nuk pun vinja që ke popli se po vretë, si se vretë kush. Vjetë jopi përgjishët i popli si ka nërë letrat sëtë. Janë mjetë të të qërë të në të përshpejat vjetës. Presin se kam me shku, ka të hikish. Shpejete me 400 euro, për të marë kanë, drita ujë po, ka të shkëm na. Kërëtari bashkijës, me qenë burë, vjen shesh burave. Se jam plak, me më mësirë 5.000 polisë, unë pa u delë para se lëmaj. O, marë, o, mrakshë, u delë para dhe nuk trajmen. E mu tërëm me kërëtari bashkije, si ka shpeja botë. Mi shëmë në shpeji, kërëtari bashkijës, ka prakshë. Në analiza, ke arrit për politika apo për hallin? Jo, kam arrit për hallin tënd. Jo, politika shumë. Që të ngelemi tek shqetësimi që ke. Jam jo. Tani, ke shqetësimi juaj. Ke shqetësimi juaj tani. Jam pa ulë pa ndruhe. Të fokusohemi tek shqetësimi që keni, sepse ju nuk jeni pa shqetësim. Duhet t'ju shpjegoj, duhet t'ju shpjegoj. Zonja, zonja ka të drejtë të flasë për shqetësimin e vetë. Ju lutem kolegë. A mundemi? Zonja Liza urdhëron. Pasi ku punon, pasi njerëz pun, të shikojnë të këtë popull. Mund alin të shihni. Zonja, zonja Liza, ulu zonja Liza forca dush. Mund të kërkoj të shoh ke shëtimi që ke për pronën tënde. Vazhdo. Jeni të lirë, jeni të lirë të flisni për shëtimet që keni. As mi mos kontroll, mund të trej des në rranoje. E ne nuk dal prish pajis. Vazhdoni pak. Zonja, zonja Liza, po më dëgjoni pak. Po vije ke shish, po vije ke shish. Ju prit. Unë jam majsore, nuk trenëm. As prit, as prit. Më dëgjoni pak. Më dëgjoni pak. Zonja Liza. Në pritje e shtremem sa.
Zonja Liza, liste për probleme që kene. Liste për probleme që kene. Dërojhe, e je kryesore se je gru. Zonja Liza, liste për probleme që kene. Ju kam ftuar atje të flisni për probleme. Unë kërkoj kryetarin bashkis kontratën e rrit. Kryetarin bashkis, unë kërkoj kontratën e rrit. Me vull, me firmë kryetarit bashkis, direkt. Jo, ma vullime, ani ani. Se pranon e kryetarja, me firmos këtë kontrat. Jo, ma vullime. Shkoj firmos. Se nëjmë të opa, se tu bullu mafje, se me mos bullu mafje dhe shindresh letët kajtëve. Kush do pranon? Se te se kam di këtë asë njerë, se vi para ju se kam menon. Ne jemi të gatshëm që ta firmosim. Se s'kam dhe ju lutem, mos i ndërhyrni zonjës kur po flet.